klasa politike me krizën e vetë të një pasnishme, e cila e shoqëron për një periudhë 30 vjeçare dhe pothuajse është e njëjta precedencë, vetëm se ndrohen kahet, vazhdon të krijojë një mosbesim të ndjeshëm edhe tek sipërmarrësi edhe tek qytetari. Në këtë lloj situate që aktualisht është krijuar, dilemat janë të mëdha për çdo. Dilemat janë të mëdha për qytetarin, dilemat janë të mëdha për investitorët, dhe ajo çfarë është më rëndësishme, ajo është që ne nuk presim më interesin e investitorëve të huaj apo edhe të turistëve për të ardhur në Shqipëri. Unë jam i bindur që edhe biznesi ka një agent për të bërë, ashtu siç ne sot jemi mbledhur, jam i bindur që shumë shpejt do mblidhemi për të pasur edhe ne agentën e reagimit dhe të përshkallëzimeve të reagimit të sipërmarrjes. Por nga ana tjetër, dëmi që ka shkaktuar është shumë i madh. Në Shqipëri zakonisht nuk jemi mësuar që të shohim fatura për dëmet që shkaktohen, dhe kjo është një problem më shumë kulturor se sa neglijencë, por është shumë e rëndësishme që ne të nxjerrim faturat që i shkaktohen ekonomisë dhe sipërmarrjes dhe qytetarit në raste të tilla kur krizat politike janë të zgjatura dhe të pakompromista. E para mungon stabiliteti politik, e dyta mungon konkurrueshmëria dhe sapo e përmendi edhe përfaqësuesja e Bashkimit Tregtar të Shqipërisë, që në Shqipëri jo vetëm ka rënë ndjeshëm çarkullimi tregëtar, por ndërkohë është rritur në mënyrë të frikshme dhe informaliteti.